Edhe pse të mitur tra adoleshent në qyzetin e shkodrës bënë kërdil me vje dhe për gjatë muajve të fundit, një operacioni këtuar adoleshent të zbuloj plot 53 vje të kryar nga 2.15 vjeqar dhe një 17 vjeqar në harkun e 6 muajve. Operacioni për ndalimin e tyre erdi pas denoncimeve të shunda nga qytetarët për vje të motocikletave, bicikletave dhe dyqaneve. Nga etimit të thelluara ka rezultuar se të rind kanë kryar 10 vje gjatë viti 2022 dhe në muaj një në të këti viti. Kto vjedhje si pas hetimeve janë kryrë ndërko që dy nga adolescentët ishën proceduar penalisht për të bakë të ndhjet vjedhje të tjera. Më konkretisht, grupi i të rinjve ka kryrë 26 vjedhje motocikletash, 11 vjedhje bicikletash, 8 vjedhje duqanësh, 8 vjedhje me dhunë të shtetazve të cilë në mërën telefonat celular për të folë me sasi vlerë është mënëtare të tjerë. Po hetohet gjithashtu për të zbuluar autorsin e disan gjareve të tjera të denoncuar nga qytetar të ndryshën pranë policisë. Në cilësin e provës materiale janë sekuestruar disa motocikleta, bicikleta, telefonat, qanta e të tjerë.